promising a lady, I must say, put your hands up, clap in a clap, simply clap. Чай друг, дай ще ми відбуритеш. Тетет ми чого друге. Ей, ура тете ми джесет кейк нджамян. Подет ми чу мре херет. Джош, так, ми крипун те шпис, не визен мен, не побукен, и ваш дудитен. Халян джамаш, шарани, се танатен порима ту, телефон андур. Так шуратен лектак. Edhe në jetum, sharani, teta shënën, plesni të të peqa drum, dhe në poj drum. Aj, aja të e purë dhe krevjetin e. Në na fota, është heret, na që qohëm në ranja. Qo është të në ranja, se s'ponan, se t'jerë qohën në sapa heret. Ajo, ajo sharoj ka tjetër e shkutet vet. Unë e thilin të në fëtë, kështë s'pon ma qela, ajo, ajo, oh. Ajo diva, ajo madona, ajo pritën edhe telefoni me qenë se i ka fejt, se më unet, më i të poshtet. Ta është duna me bojtën e drukëtë. Që i herë? Gjësë banë kështë e i hodë. Që i herë? More me më po jo, fetija me në gjëspet me më po. Të që drune, dhe qëre ploka, se këni pëshet purva. Këtë qonë druve. Banzai! Mëne qo ishë. Që po ho, Kellogg's. Qa? Kellogg's. Qa është Kellogg's-i? Nein, Kellogg's, Kellogg's. Se di qa është kjo? Kjo është? Që kjo? Po? Qa është kjo? Kellogg's. Që shme thonë ty është e shokolot me tomëll. Që ka shumë shokolot për anë? Po, a danë? A pita bëj edhe një atyje? Ok, a do me ta bu një tyje? Ha. Ok. Po nësi në sënë dhe këtë sënë, po hajtë. Das ist lecker. Që kjo është da? Pu, hoje. Bo, në mirë të ka vanë. Ti e mësu me hongër këtë e më katën e speca lokëna. Ti nuk di shka mirë. A më tashën ti ku me mësu e shka mirë. Okej? Ti ju me najtë me gjithë tamë të fotën. Kjo farë gjysha kërë sënës me blinë. Visë në është ti me hongër speca. Qëre ma sporin satë mirë në gëtë gëmë në këtu. Nëse dita, që është të tjera në njërë këtu se janë? Kellogg's. Kellogg's. Në të ashtë... O, mëre, si kur përshesh kjo të këka? Aba, kjo, fota nuk... Fota është nuk o dollën me këshyren shako, em, jashta, e diçka, ma mirë, fota nuk e din. A më ti... Mëre, i nara u. Ta, erë, fota. Qumë të pashtë? Shajzë! Fmi të pashtë!
Tante. Tante. Guten Morgen. Guten Morgen. Am o ieșuve. Alex Tachrat. Ah, leite. Puh. Edeva. Feve more. O, Gjusha, që është mërë se ke posë me në më mi blej këtu? Që për të është blej, këtu i bën dhija, kakërdhija, e më të... Abana e kakërdhija, më që është Kellogg's! Po dhe që shë unë e këm shadushën, shtohë, djohë lë janë këta mund që i kjesën shadushën! Abo që e këshirë, e këtu e... U që ka hani, që është me hani... O, kjo është shukullot! Kakërdhija, dhile vë një të rënë, u a që a këni hani, ej! Mos haksi shana, shë ndëm shpër, e këto! Oj, oj, oj. Haksi shana, shtu. Jun qen, me shem shë gjalli mrap. A bana, në kjo është... O, ploka kitre, a kjo është... Kellogg's, kjo është shukulloda, këshyre shukulloda me tumel. Po dalë i s'ke shene, si se di në qa qokolloda. A shka din ditante, shka o mirë. Qokolloda qile të e klep, dohet një cop, ele nërgu. Haba, haba ti më su keq, ti me mena shumë, shumë as mit. Më shha, më shi një gome këto, më shi... A bana, o le ka, o mirë. Po. A po shë mirë? A po shë mirë? O në po shë mirë? Po kakërdhija në kohët? E këtë jodje, mo jodje. A kazoj? E dini që këtë rinë kekësa me shokolon? Prej, shë hajë të ube? Qa, që është nuk të ka shku me menja, a me bli që sëshne? Muje, mu menja më ka shku me bli. Që që të ujën? Prej di... Që të rrënë kur shku në anë e konë, një mi bli në qëtu? Yes! Këmi ka valzu? A që të ujë na? Po. Po që që të ashtë gjithë më bërlapet. A pa nëjë, një bërlapet. A me janë shpetame shumë. O nëjë, bitë tante, bitë. O nuk janë kokërdhija. Une po du me mësu gjolla shko mirë me hunger. Mirë është, më qënë me nxes, jo më qënë dënëjt, mirë është më qënë shtot, jo në mi qëpë drut drut, po jo, qënë në caba, në shaj rusi, dë bë, dë dja, kasta vica, patli gjuna, Përshë të për të këmë shumë i bli, shtimin të me më avut, edhe hanë sabalak, hanë vu, shqiptarë që hanë. Qaj e këtë këkërdhija, pikë të bojtë, kush jëmë seme në, kush jëmë pruni, këta ndetë kështë. A bo tante na, atje në Gjermoni nuk qëtë, kërë kush në ora tri që shpo futi më qëmë. Pa përshë qëmë. Atje këtë në ora një qëmë. Jepë e ata që pënujnë në sëkullë ati këmjashtë, në sëkallitës ati këmjashtë, ata që në sabak dhejëm në këshëm për punës, ata pënujnë, arbajten, ata, te, që shki qka bënë, që i hëtë në kry, që të kalën e mutra e me mas, shki fajte aty, mire ki pësh aty. Dhe haj që do ka kërdhija se këna me shku mi bërë që do, që pa të mi bërë. Shajzë. E hamsh, të bëf mire hamsh, që shdo që pi thote, shajzë. I bëf mire shajzë. Shakur para buke kjo. I bëf shen mire shajzë. Shajzë, shajzë me të umel. Hane, hane. Maši šmote, no. Je, hej, maši mě. A ma pak pr mu. Eho ved, ne tě, maši. Okej, hoje. Je, pa to kap kan ljubi. A pošto će umira? A për pëlqen? A më kazo për pëlqen? A për kunda? Pas? Tante isha bune? Halu? A përshë Samira? Kënë që është e kërë? A ma pëse i hungri këthi? Ha? A që kënë qefë mi provu ta në të një me ka gjua është mirë, përshë? A ma na, në ti nuk kjo marë? A jenë të njejtë anëse? Ja që ti këti në matë qia, se shdim ti këta bëm bëdoll letë, mu se bëm bëdoll. Në më marron pa hungrë, Kellogg's. A mu? Kënë që është, bëdë marë. A pëlqej? Heq! Pse? Për një qëmë qëmë me shtje, të kërëja. A bo ti hungri krejt? Mi kërku e janë të nëtë mirë, hajtash, ti vjen me mu,
Që të kishim e mësu, e më thire e nona jote ma herën telefon. Mës një që nga që e thira ma qedit. Tha u mori këmi bud e tyre të shëbis? Po jo, ka ik mu. Po shkuaj atë të dvek, për vjen ajo. Që konfut, me ta ma ka bu. O, dirë sa të vjen ajo. Ne mësu. Na, që ku të vijtë me ma thonë që imin për nëqë. A më rebesh. Geografia, zdi ku kështë. E di. E mu mësu. E për shërit. Kam që e ki mësu e për shërit. Te vjen me muke në më shku me bledë e shpeca dhe. Edhe me të mësu pak që është duhet. Qa speci? Ha? Speci? Ko shkuj me tjetë ka që kejt. Se që mësu të zdi në shkajnë ato vajshani. Hajde, hec. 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 Hajde, të liban. Të liban. Në që vënin të mdhejtë. Me më kanë qujo. Qa me bu? A më të vesh? Fmi të poshtet. Fmi, fmi. Më qënë të mdhejtë. Të dhe marra! Bërë të mire që ka. Për të nashkën. Të shëfqyri që fare bëjtja. Shaba. Më ishi haru gëshë. Për një fëtë. Që? Pjohë më dhirë në. Halu në që shë. Këtë në rria që shpithu në ta. Ufa. Shukatë të Kosova. Shëm. Das ist Katastrophen. Da. Hok jo. Ha? Matarina. Was? Matarina. Kjo është e kokto? Djoltezis. Kje protokolli, kje matarina. Kje maj mal, këto e kjo djoltezis. Was? Kjere të shë të zdim. Was? Kjo dhe më këshyrë të e më pjekur, ha? Dhe të më shku të e ojë që shtë kapak, edhe të në të shëtë këshat ma shëtë dhe që u pjekë. A, do më fonë, do të me prejkë shtu? Pa, të shtu. Okej. Qëri mirë, me nga do lakën. E shaj lakëna? He? Ama, do të më konë forta të në tëmë. Pa, do të këshat ajo, është tjerë. Që një me forta shtu, me mira. Fila. A, a. Shka ma më shumë mre. O, që njeri lakëna? Lakëna që është kjo është kry. U pa ma halat dhe se sa nga ka orë për jashtë të zdinke, në një thash me ahi qëla është me e pik me shtrapo, më padoshe. Shka po do këtë kjo? Kry, më falj për valoj i padoshe kjo. Që më tha ki lakën? Pi lakën e që hajt, hajt tjetës, hajt, hajt që në nëjë mëllënë. Po në halat, po zhutë. Halat, halat. Kënë një orë me bleja që ka? Ha? Je, je në orë me morë me qëro. Me bleja valoj, vish? Që su du në më konë, ka edhe tarta dhe tamla. Do e në mora ta me në të lehër. Rëj që asu të që, visë që të jem pjek. Ama, pjek. Nuk rejet mëre banonja. Po me që shë rejet, na? Banonja halët. E pjek me të kohë, këtire të tjerë. Ej, a jeni orë me ble? Ha? A me lujt? Le, jeni orë me ble, po që të të në lujmë shifta, që në më shifta t'i gjena. Gjë që shtë dhe... Me ble... Po vaj, anë një atë... Si qeni për me ble, bleni, jo, jo, mujt një me hecën. Ma kjo... Kati një arë. Qëra? Që ta le ma mu shef, më vim për salonë, qëri të tjera? Duhet mi matë, jo veç mi marëm. Anë janë në atë një, i matëm në atë të voga jatë. Po shosh marë ki gjodë kështu që... Po gjodë i motrës me li, le që shtë dhe, kjo ashtë të shtë ashtë. Sha po fol njëri lakëna? Ja ku gjo shpë fut... Nuk e ku njëri lakëna. Kjo është kry, n Për qashtët, për e këtë dhe. Ndëm, a ki patligjona? Patligjona që? E shë a ki la? Kaktus. Që, mërë nuk është kaktus, ananas është, nuk rejet mërë bereqeti, ej. Andandasë. Nuk është mërë ki gjallë. Lesat e, andandasë. Shë po po lakë, no? Shë dinkë se se orë për jashtë. Mësoj e mërë mësë fjellën, kjo është bereqet. Për e këmë për unë e më mësukë, për Shko kjo? Spec është, spec. Kanare, se pjek. Shko kjo jo pjek? Pjek, pjek është. Gjeks. Gjeks. Lekjus. Shko gjeks? Shko që ma vë? Kështë të fim? Makadar, makadar. Makadar. Mo që të se i mori me vë. A je martun? Ka i martunjëm. Bërke. Gru, ne e trafën, që vishë më të? Shumë e dinë. Që me dëna? Pa. Që të ratën ish, ha? Nuk e të ratoj. Ani hajt, hajt pale shpecët e qëtë, hajt. Hajt që bukë shumë. Ani pale shpecët a mu... Hajt që bukë... Në rruje ke gjallë që kështë shashtë ka bërë. Në rruje ke gjallë, mështë ani në tashë e bëjt. Hajt. Hajt, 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 hajt
kimi mare kimi është, e, nuk ka fal. Kom pjerë me lesh është. Zim bosh kom pjerë me lesh, kivi është. Në qa është? Qo kivi? Kivi është, me hongër. E një hajtë që bu shyri, në hajtë dhe në një veqit. Si t'kini arë me ble, mirë, si më s'kini arë me ble. Me ble e kënë arë, se i kënë apore. Shërni, unë jam të palu këtu, musëm... Ti ke pas çarova. More, dishë para se sot çarop kjo? Ai se, ha? Kjo është për ftu. A për ftu? Skoqsh një normal marrësh këni ka bënë. Çarova. Çfarë çarova? Shënë si njëri. E ti ke ajo çaj që ka më vë ti ke ajo çaj që më thon se. Kjo kumull amerikane. Kumull amerikane? Po. Hello, kumla, how are you? Are you good? Jo, more nuk i folët anglisht. Emrin e ka kumull amerikane. Emrin e ka kumull na false. Çash bodel. Shdo qarapa s'kena? Jo, qarapa nuk janë ato, për ftu janë. Mi mbroj ftu t'janë. A për në përvu, a janë taze? Kret janë taze, bol përvu, që djali e përvoj një. Tash, po do një më mqunë... Ha? More ju... Sa po më lokna? Me pagu, duhet me pagu, jo, duni me dalin. A ba abonajnë në kom pare? Unë i kom, unë i pagu, kjesë më kjesë. Ki pagu? Pa, unë i pagu. Ku i ki parët? Kule, a për me është majhë. Jo s'mi marë, në zërë i vetë. I kam poshë, dhe të me thirë liftin dhe i këmë prurë me lefë. Pse be që ka që pasjat shëmë të ti, do është me pritë me shterin këto? A për i bëkse... Më ta rafë njën... Ma dhënë, e... Qirët në duvarë të shtetit. E, ma se është me muke. Ashtë me ty, po, polit ka qytek. Qytek? Po. Qytek? A dhe na me dojnë qytek? A pru ma vëna me dojnë qytek, bashkë. A dhe morë dhe ti me neve në qytek. O, po ju rejë të dive qytek, a një shkëtë në dajak, a ke hongre dhe njerë? Për me rejëtë. A ma jo dajak i musë ma kunda. E, të marë për jashtë. Për me shkëtë. Të është me kundi ma i sjelëshëm, ju me fërshëm. Ma i sjelëshëm, por nuk është pa tjetër këso mi hongre. Hajde, jashtë. A ma ka dole, unë e mëtu me blim. Për blim e më rejtë jashtë. Jashtë. Që bë mblimesh, pashe zotër, mblimesh që... A bë pëse? Piqë, ti që e të njashtë, ta kanë u bërnina ta mata ligjët e të jashtë. Se ti shakunin e me dikën, sa kol temin për Kosovës. Pash kësh godzov me në këmu me mqit jashtë, kur e për dë një? A bë unë jëm bura? Pash farë buri me te, ti ti shakun buri kështë dhënë. Qësh me më thuash në tezis tem, me rej ato, jo me lun ato mosilash të bëbu. Aba, unë rej ato. Kën me rej? Ato. Jash, as me dur t'is mund, as me prit. Njeri lak një unë rej për thëm. Kësh me rej? Apo dhe me po? Bal more. Kësire, kësire. Del, ajt dela, këtë zënë. Përta, që ti që këmë qitë, vëdolla. Nështë, le të shijam pak si që shtetë, shkën të umësukë. Këfilë, një qef një dajak, edhe dajak i kezë të bënd tybe. Njëri lukëna! Shaki. Shaki punër mos t'i në na fota! Pa e së marë mësë mërë matë plokë. A se ta futa boska në ty? Kënë marë e futë boska? Ty ta fuzë boska? Hadi guzo, guzo! Kusë e kanë që ushe ta? I, vëjzat! Këpë e të ranaj që ta? Shalaj një mënzoti. A e rehe! A i mëshëllë e kërështë! Dang, dang! Që po shumë? Halo! Halo! A... Shtrafci, arrehe, arrehe! Nal. Kuku. Që ka qërë dam shaja? Mërë e kështë po mnin të shumë. Ma që i gjallin, ej! Kuku me rotë lekt! Jo, mu jo, ty. Pash mu.
Gudi vërë.